librit e porta e xhenetit. Kush nuk ka dëshirë që një ditë ta shoh veten përpara portës së xhenetit, duke bërë hapin e parë të futjes në të. Gjithsesi, kjo është dëshira më e madhe e secilit prej nesh. Por për të mos mbetur e tëra, vetëm një dëshirë e kotë, që të mos të humbasim kënaqësinë e xhenetit. Nevojitet që punët në dynja ti kemi në përputhje me urdhrat që ka caktuar Allahu i Madhërisëm. Librit e porta e xhenetit paraqet një thirrje për të ndjekur rrugën e cila siguron lumturinë e përhershme, duke sqaruar mohollësisht punët dhe veprat e mira, të cilat mundëson një gjë të tillë, si dhe ato të ligat që mund të bëhen barrierë drejt këtij qëllimi. Pyetja të cilën secili prej nesh duhet t'ia parashtrojë çdo ditë vetes është: vallësi do të arrij shpirti im deri te porta e xhenetit? Këto dhe shumë çështje të tjera të rëndësishme do t'i gjeni në librin Te porta e xhenetit. Libri Te porta e xhenetit ka për autor Mustafa Husni. Ky libër është sjellë në gjuhën shqipe nga përkthyesi Elmas Fida. Libri Te porta e xhenetit mban firmën e shtëpisë botuese Furkan. Për ta bërë tuajin librin mund ta porositni në adresën islamishen.ch.